Shëndetje, ja ku jemi këtu dhe po fillojmë vitën ti. Ja ku jam këtu me të dyne. Dhe dekoracioni. Hello, hello friends. Welcome back to my channel. Ja ku jemi edhe me videon e fundit Goodbye June, dhe pastaj do të fillojmë me July, dhe të shlojmë tani se si përkalojmë edhe këtë ditë të fundit. Kjo është dita fundit e June, dhe të shlojmë kështu disa gjonat të tjera ngrat, apo jemi me gjithmonë jemi me tisha të hula dhe tisha shumë pak fishëm, sene. Dhe po fillojmë nga mëngjezi, dhe pas taj të fillojmë me diçka tjetër, edhe kështë me ra, i kemi disa sene për mi tregu. Ja, si thash, po fillojmë nga mëngjezi këtu. Në më thonë disa kuloqa këtu të cilët po duhemi bërë si hamburgira me këtë elif suqukun, në më thonë këtë suqukun këtu të cilën është shumë i mirë. Në më thonë bëmi aqitëm vetëm edhe pak ketchup, si dhe këtu ka dhe disa tjera mbranda kështu si gjysë më hanë edhe një egon, po unë i pibë një dy copa kështu për mingrën. Kështu që mëngjezi është kjo njëherë për njëherë. Ja, ku është pra edhe buka, e lyrë me pavlak si me shman, pasta një dy copa kështu si rota, su që kështu si, dhe pak ketchup edhe përshkon fantastike. Mbram, une i kam bo dhe i kam grun kështut dhe shumë të mira. Kështu si sandwicha, morning sandwich, ku që këtu e kemi një gotë qumsht milk dhe jamën gjezi. Ja, ku jam tani këtu. Pas mëngjezit, një qips, si zakonisht të qipsat me domate, kështu të sopër, dhe jam duke këshyrë një film shumë interesant, me do fëmi, pëthuj se e një si Harry Potter, dhe qysh me magji, me diqka posilës, shumëshe, këtu farë gjonat, këtu shumë super të mira, për shuhim këtë farë filmi dhe pohon qips. Ha, ha! Kuse ja tani ku jemi këtu edhe akuma nuk është reguluar këtu asgjë, për pos që i kemi ly këtu apëshe, i kam bu kështët me bëj kafta kështët, edhe më të nuk i kanë regulu akuma asgjë, këtu është halakom gjithshka, këtu ka gjithshka këtu mbrenda dhe ka jorgona, ka kjo tjetra këtu e cila është me këtu, pastaj këtu jam shumë disa gjona tjera, disa veç i pas kanë hel pesho, por që është akuma e halakom këtu. Tani e kam e një pjeshk, e jam duke ngrën e një pjeshk të mija këtu pak me pushu, edhe pas taj me fillu qka apërshu që pjeshka e mija. Këtë video do të vazhdojmë dy ditë, dhe më thonë, kom fillu me të 29-tin, dhe më thonë, kom fillu kështët me të 29-tin edhe me të 30-tin, kështë që isha ndiri në qytet edhe mora diqka, tani po ju tregoj se qa kom bëhje, së pari, mora një dy krosona me këtë strawberry, dhe më thonë një pisheni këtë strawberry shumë të mira dhe të këndshme, dhe më thonë dy copa, tu, kurse i mora edhe një dy qokolada që shtëtë shumë interesant, njëna ish me këtu, lejthia shiko se sa interesant dhe sa e mirë me të gjelbër, të njëherë nuk kom po, të shohem se si po duket është e këndshme, edhe një me qokolada, milk chocolate, dhe më thënë e njëta, 10 cent, dhe më thënë shiko me qëkollajt wife, këtë përshkën edhe shumë të bukur dhe shumë të mira, kështë që fantasia, të këqyrim e se si janë, dhe se si, apo më përqenë, apo jo. Kështë që, njësa vëgur për i këtë nërë, ka që njëherë e vazhdojmë edhe njësër. Kështë kjo, një pjetë të cilë ne i patëm pli parasove dhe të ta vendusim këtu në këtë ndonë, por është shumë i madhe shenë dhe është shumë i bukur, kështë që i bukur përre, kurse këtu kemi edhe disa atjera,
disa gjonat tjera, këto të cilat kanë mbetur edhe këtu, edhe disa te piha këtu, edhe plus sene, kështë shiko një tytur të mdoja këtu për ti lënë, për ti larguar nga shtëpia, kështë që njaku janë. Unë duha të tregoj këtë një kuti, një kapelja e bukur e cila ka qenë e jona dhe dua të jetë në kujtim të videove të mija kështët dhe shumë, shumë e bukur dhe një kapil kur punë sina një rast të feste të fëmijëve të cilët të këtëm dhe me pare kështë që shumë e bukur dhe fantastike po i kemi jetë ashtë të këtu i kemi gjonë për shkak se nuk po kësionojnë në mo këtu. Kurse ja ku janë tani yllat e mia këtu, të cilat edhe pak do të bëjmë festë. Kurse këtu i kam këtu pantullat e mia, të cilat du mi shku sot mi shkurtu dhe du më thonë që janë shumë shumë më të gata, se që i kam, du më thonë, shiko këtu, dhe shiko se sot të gjata janë këtu. Kështë që duhet të shkurtojmë edhe t'i regulojmë sot, do të dalim për me qu dhe të shumë atë mundu gjiru qka apo jo, kështë që ja ku janë këtu. Dhe ja ku është edhe dita e fundit të cilën jemi duke bët qeshorin, të thonë gjunjë, dhe të gjitha këto deti kemi kalune, këto ditë kam pas edhe provime, dhe gjitha këto i kemi bë kështët me ranë, festa, dhe kjo është dita e fundit, pra, kjo është kalendari i fundit të cilën është në dita qeshori, dhe kështë që do më thonë kam baru me të 30-jetin. Se ja ku jam une tani këtu dhe pastaj të të mshini se pari shiko se si jam pa u ru dhe të nash përshkoj me ru me hek dhe pastaj të të shini pa këto që pastaj të dalim në qytet të shumë atë të mund të gjirujem dikun apo ju apo do tjetë me kaq kjo sa i përket dhe goodbye June dhe pastaj July do të kemi më duke se pari një fest në ditën e partë July dhe pastaj do të kemi diçka të shohim, shikoj se si jam kështu dhe pastaj shohim më vonë. Ja, tani se si jam po. Dhe urva, e tani ja krejt, është kështu sepse edhe është në zetë jashtë, edhe shumë kuha virës tani për me mojë, kështu që fotografa pak ma i rria, po, va keq, po që se s'kom qa me bo, dhe kështët, do në tënë, ma mirë, ma paq, edhe ma bukur. Që vazhdojmë të shumë, që akit, akit, kemi diçka tjetër, dhe pastaj do të vazhdojmë. Ja, ku jam tani këtu, jashtë në balkon, edhe për kuriozitet, pasi dola sot në qytet, po du mjë kalzu qëtë rast, të cilën po thot këtu që ka pasën nxehti sot u konë më i madh në të gjithë historinë e këtij tokës, jo, domethënë është një histori shumë interesante dhe mirë. Tash po ju tregoj kështu vetëm pak shkrimin e pastaj ju tregoj edhe tek çfarë po përfundojmë ajo këtë video. Në një qytet në Iran më duket se domethënë nxehtësia ka qenë 54 gradë Celsius. Në më thonë, shiko se sa shumë është që ka thyrë një rekord, kështë që unë ndesha vetë me fokusu këto jo e lecani, e shumë interesant, kështë që e shumë katastrofë në zeta. Jam në shkollët edhe po e vendosim më këtë pjesën këtë sa bukur po duke të pyrë dhe që ju kalcova sot ditën dhe shiko se sa të bukura janë me qëfar shumë bukur për një kështu fantastike. Kaj, farmirka të mija, këtu blusat të mija, cilat i kom dojë sot gjithë ditën në për qytet. E jam këtu, kurse më për e marë, qëto e kemi sot, dhe më thëmë, pëshe e vitën të cilin jemi duke e bërë goodbye. Gjëllë, nuk e di pëse kështu të më bëndë njëherë. Shumë, kurse edhe qëto për e marë, thank you. Dhe më thëmë, pastaj këto, Gjuni e heki me pojmë një, se kemi i julin pastaj këtu. Vetëm du të aqesim edhe këto kalendarin këtu edhe pastaj po e ndreqim. Ja, ku është edhe koriku, tani të cilën shumë mirë që i kemi bërë edhe këtë koriku këtu. July, dhe ja ku është edhe July, po do të aqesim tomorrow. Dhe më thonë sepse kjo është
Vetek shyrin qa kemi, Amerikanit në të ndenjë që dalgjën, dhe më thëmë me të katër, tjena pëshe, e kemi këto dekoracionin këto të cilën e kemi bë, dhe pastaj do t'ju tregoj diçka tjetër, dhe Santa Cristina a dogen, dita lindje, e kështu diçka nuk kemi qka tjetër shumë, por, ja ku e kemi këto tjerat që kam përfundu, dhe pastaj do t'mi kry edhe tjerat kështët. Kam qëtu edhe një euro, dy euro që shtët dhe me qëta që shtët me se so keq, vla, kom lo edhe shtë që thoni qëtu, pare qëtu. E mas të nga prim, këto, e në treqem edhe kalëzë njësër, ndo këtë ju, po mas njësër. O, zdi a këna bu në mbyllin? A këna bu në mbyllin? Se ti he që a këna bu në mbyllin? Une, Se, ja ku jemi këtu edhe përfundojmë do shta këtë video dhe të shohim se si është akoma është nëzit shumë ka qenë nëzit nëzit nesër është edhe ma nëzit kurse nesër filloj me një July, mini July, first July. Edhe shumë se që do tjetë July tani dhe kështët. E shumëhem dhe se di, akuma se si është kjo video. Ja ku jemi këtu, për pak, me haru, me bo, edhe në video, me kësaj video. Që e këmë po, por nuk e këmë po. Gjithi ju që më qenë vitet e mija, bëni like, këtu dikon, ose këtu dikon e keni like. Që që bëni subscribe, përmi po të gjitha vitet e mija në kanalën tim në Alexander Video. Pro, kjo ishte edhe tëra, saj përket edhe video së fundit që gju, dhe pastaj fillojmë për i nesëm i gjula, edhe shohem se si do të apojmë këtë video. Kështë që... Thanks for watching and bye, see you! Shëndetje, ja ku jemi këtu dhe po fillojmë video në tijë.